Si të dalloni vezët e prishura, këto shenja do ju ndihmojnë. Vezët e prishura mund të njihen në disa mënyra, një nga më të thjeshtat është testi i pluskimit. Përveç kësaj, aroma me ngjyra mund të jetë një shenjë se ato janë të prishura. Edhe pse keni qëllime më të mira për të blerë vezë në treg, për të planifikuar vaktet tuaja, për të garantuar sa më shumë për të jetë e mundur dhe për të përdorur të gjithë artikujt sendet ushqimore që keni blerë, do të ketë ende ato momente kur të kuptoni se keni ushqime të keqe përpara se t'i ruani dhe t'i gatuani. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë OBSH, konsumi i ushqimeve të prishura mund të rrisë rrezikun e disa problemeve. Testi i pluskimit është një nga metodat më të rekomanduara për të testuar nëse një vezë është e mirë ose jo. Mjafton të mbushni jenën me ujë dhe ta vendosni vezën në të. Vezët e freskëta do të zhyten deri në fund të saj, ndërsa vezët e prishura do të pluskojnë në sipërfaqe. Ky është një test sipas ekspertëve që mund t'ju bindë nëse vezët janë të mira.